Një efektiv i policisë së Kosovës u vran në veri, ndërsa dy kolegë të tij mbetën të plagosur pas një sulmi të organizuar me armë. Ngjarja ndodhi rreth orës 3 të mëngjesit në fshatin Bajnsk të Zveçanit. Uniformat blu bën me dije se fillimisht njësia e ndërhyrjes së shpejtë e policisë kufitare konstatoi se në hyrje të fshatit ishin dy kamion pa targa, të cilët kishin bllokuar rrugën. Pas marrjes së informacionit, u dërguan në vendin e ngjarjes tre njësi policore, të cilat hasën menjëherë në rezistencë. Efektivët u goditën me armë zjarri dhe granata dore nga disa pozicione dhe përpasoi rreshteri Afrim Bunjaku humbi jetën. Po ashtu i plagosur mbeti edhe policia Arban Rashiti, i cili u dërgua menjëherë në spital dhe ndodhet tashmë jashtë rrezikut për jetën. Ndërsa një tjetër efektiv mori lëndime të lehta. Mjeku i spitalit në Mitrovicën e Jugut deklaroi se gjendja e policisë të plagosur është e stabilizuar. Trajtimi është adekvat, natyrisht plagët nuk janë natyrës që neve na mundësojnë që me lëshu pacientin për mjekem shtëpiak, por vazhdon trajtimi, spoku deri nesër dhe sot morëm një qëndrem për vazhdimin e trajtimit matej. Gjendja apo gatishmëria mjekve në qendrën klinike universitare, konkretisht në kirurgjinë torakale, është e lartë, përfshi edhe gatishmërinë e tyre që veçse kanë më deklarative që të jenë veprues edhe në teren, me që po dëgjojmë që zhvillimet atje nuk janë normale, andaj ne jemi të gatshëm. Agresorët që besohet të jenë afro 30 persona janë rrethuar në manastirin e Banjskës nga forcat e KFOR-it dhe policia e Kosovës. Vazhdimisht personave me uniform ushtarake u është bërë thirrje të dorëzohen, ndërsa autoritetet kanë konfirmuar se njëri prej tyre është vrarë.